nëse do të realizosh ëndrat së pari zgjohu. Ditë të mbar. Nisë të ditë me buzëqeshje dhe mendim pozitiv. Ditë të mbar. Zgjohu një orë më herët e jeto një orë më shumë. Ditë të mbar. Prej orës 7 në 7 ditë. Ditë të mbar. Raportim nga rrethet. Kushte atmosferike. Lajmi në shtypin e ditës. Biseda në studio. Trafiku në Tiranë. Ditë të mbar. Lidhje direkte. Komunikim me dëgjuesin. Një datë, një histori, një kuriozitet. Prej orës 7 në 7 ditë. Ditë të mbar.